Dyftërësia është vesi më i keq i njerëzve. Në ditët e sotme, shumë rallë mund të gjejmë njëri që nuk është dyftyrësh. Pse? Sepse askush nuk do që ta shmang atë vesë. Të gjithë e përdorin shumë e më shumë vetëm për të përmbushur qëllimet e tyre. Në ditët e sotme, njerëzit janë dyftyrësh edhe për qëllime më palidhje. Janë dyftyrësh për një kafe ose për një pako cigaresh. Si është ajo fjala e vjetër? Natën të vrasin e ditën të qahen. Për mua këta njerëz janë njerëzit më të këqij që ekzistojnë. Ata janë në gjendje të të shkatërrojnë vetëm për të përmbushur qëllimet e tyre. Dhe nuk mërziten fare as për ty e as për gjithçka për rreth tyre. Kurse para teje bëhen më të mirët e botës. Të duan thuaj se më shumë edhe se nëna jote. Hell, mirë ka thënë plaku, më mirë një armik të vërtet se një mik të dhenë. Por kush ja bën varin tjetrit bie vetë në të. Prandaj duhet të kujdesemi se sillemi. Unë nuk mund ta kuptoj se si mund që para dikujt të bëhesh i mirë e ta lavdërosh, kurse pas shpinës së ti të thuash gjithçka për të. Më mirë do të ishte që çfarë ke për të thënë t'i a thuash njeriu në sy. Me të vërtet ata janë më mizorët. Pajtoheni ose jo. Mesazhi im të nderuar për të gjithë është që t'i përmbaheni thënies, kush ja bën vallin tjetrit, bie vetë në të.